Vetëm pak orë pas mbylljes së procesit të numërimit të votave ku koalicioni i majtë korri fitore në këto zgjedhje, ambasadori Aleksander Arvizu, para ditën e sejintes, ka zhvilluar një takim me dyert të mbyllura me kryetarin e Partisë Socialiste Edi Rama dhe me kreun e LSI-s Ilir Meta. Pas tryezës, ambasadori Arvizu i është përgjigjur interesit të medias duke shpjeguar objektin e bisedës me kryesocialistin Rama. Filluam një diskutim të mirë dhe substancial, dy gjërat më të rëndësishme për të cilat diskutuam. E para ishte që të kemi një tranzicion të butë dhe të rregullt, dhe arsyeja dytë, e cila është edhe arsyeja se pse ndodhem këtu, është që të ripohojmë edhe njëherë angazhimin e fortë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan të jenë partnere me të gjithë Shqipërinë, dhe ky është mesazhi kyç. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partneri Shqipërisë. Pas këtij takimi, kreu i ambasadës amerikane në Tiranë i është drejtuar se listë së Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, nga ku ka sqaruar se ka diskutuar të njëjta çështje edhe me liderin e LSI-s Ilir Meta, ndërsa vetë kreu i kësaj partie ka shprehur angazhimin e tij të plotë në respekt të kodit dhe ligjit për përmbushje të gjitha reformave në shërbim të integrimit të vendit. Ne besojmë shumë në mbështetjen e vazhdueshme dhe në rritje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për këtë perspektivë të re europiane të Shqipërisë, e cila ka marrë një shtys të fuqishme nga zgjedhjet e 23 qershorit, dhe besojmë se ky partneritet do të ndihmojë Shqipërinë për të ecur më shpejt në rrugën e zhvillimit të integrimit, por edhe do t'i bëjë Shtetet e Bashkuara më krenare për mbështetjen e pakursyer që i kanë dhënë Shqipërisë për të antarësuar NATO dhe për të antarësuar në bashkimin e Evropian. Ditën e mërkurë, ambasadori Aleksander Arvizu ka zhvilluar takim edhe me presidentin Bujar Nishani, ku nga burimet të brendshme është mësuar se bashkëbiseduesit Nishani e Arvizu kanë diskutuar me styre modalitetet e rotacionit politik dhe kalimin paqësor të pushtetit nga mazhoranca e djathtë, kryesuar nga Sali Berisha, tek aleanca e majtë, kryesuar nga Edi Rama.